Voskopoja edhe këtë vit do të ketë turistë të shumtë për festat e fundvitit. Rreth 840 shtretër që ndodhen në hotelet dhe bujtinat e zonës janë të gjitha të rezervuara për festën e Krishtlindjes dhe Vitit të Ri, ndërsa bizneset e zonës janë duke u përgatitur për të pritur sa më mirë turistët dhe vizitorët vendas dhe të huaj. Operatorët turistik bëjnë të ditur se rezervimet janë bërë prej muajsh, ndërsa janë të shumtë ata që rikthehen për të shijuar përsëri Voskopojën, por nuk mungojnë edhe rezervime nga qytetarë të cilët do të shkojnë për herë të parë në këtë zonë turistike malore të Korçës. Për festat e fundvitit, Krishtlindjet, Vitin e Ri, është e gjitha e rezervuar. Të gjitha bujtinat, hotelet, shtëpitë mikpritëse janë të rezervuara të gjitha. Rezervimet kanë filluar prej 2 muajsh. Mund të themi që janë mbyllur. Kryesisht turistët janë turistë nga Shqipëria dhe pjesa më e madhe janë turistë që vinë nga kryeqyteti, por edhe nga rrethet e tjera të Shqipërisë. Voskopojën e vend tradita, kulinaria, gatimet, restorantet, organizimet, mikpritja e banorëve padyshim që është kryesorja, sepse ndihen si në shtëpinë e tyre, si dhe natyra e bukur e Voskopojës dhe e qetë. Në përgjithësi në Voskopojë janë mbyllur rezervimet për festat e fundvitit. Përveç ushqimit tradicional voskopojar, ku janë gjitha prodhimet e vendit, natyrën, shpresojmë të bjerë dhe të borë, kemi edhe muzikë. Krahas Voskopojës, rezervime për festat e fundvitit ka edhe në fshatra turistik të Dardhës, Boboshticës dhe Vidhkuqit.